Paralajmërimi i bombës Spartak Ngjelës, Arben Ahmetaj do të ekstradohet shumë shpejt. Arben Ahmetaj nuk e ka të gjatë, do të ekstradohet në Shqipëri, kështu u shpreh avokati Spartak Ngjela i ftuar në një emision televiziv. Sipas Ngjelës, Ahmetaj po fshihet në një vend me të cilin Shqipëria është kundërshtare. Shqipëria nuk ka forcë ta ekstradojë Arben Ahmetajn, ka bërë krimaj, është i akuzuar, është goditur për korrupsion. Po shteti pse nuk e ekstradon? E po pyesni Ramun, nuk e ka të gjatë Ahmetaj do të ekstradohet. Ne jemi një vend shumë interesant në lidhje me politikën perëndimore, kështu që do ta sjellin në Shqipëri, ai u aratis sa ishte akoma deputet. Ne nuk e dim ku është ai. A i ka vajtur në një vend që është armiku ynë, nuk diskutohet kjo pun tani, është kundërshtari Shqipërisë. Në një nga këto vende ka vajtur, atje më çon logjika. Fakti që nuk e dim ku është, do të thotë që a i po mbahet në një vend ku ne nuk kemi mundësi të veprojmë. Tha avokati.